Jemi në pjesën e dytë të emisionit dhe do të flasim për biznesin i cili është motori i zhvillimit ekonomik të vendit. Si ishte biznesi, propozimet për uljen e taksave? A është bara e taksave shqetësimi kryesor për aktivitetin ekonomik? Kemi në një lidhje Skype zotin Zak Topuzi, i cili është përfaqësues i shoqatës së turizmit. Përshëndetje Zak. Përshëndetje. Në një koment të shkurtër, si e keni parë ju si biznes programin e Partisë Demokratike dhe propozimin e saj për një taks të shesht 9%? Sigurisht që ulja e taksave është në favor të biznesit dhe është një nga mënyrat për të formalizuar tregun, për të rritur bazën e taksa paguzve dhe është një politikë rekomanduar dhe nga Organizata Botërore Turizmi dhe nga BE-a në rekomandimet kryesisht për industrinë turistike që lidhen me zhvillimin e saj. Që në vitin 2006, BE-a nëpërmjet një direktive ka propozuar uljen e TVSH-s për restorantet, hotelet dhe baret, me të vetmen arsye për të rritur punësimin, rritur numrin e taksa paguzve dhe për të zhvilluar të industri e cila, për të thënë vërtetën, gjatë kësaj periude është rritur me dy shifra. Jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë botën dhe falë këtyre politikave ka rritur që të ketë rezultate dhe të kthehet jo në industri, por në mënyrë jetese. Dakord Zak, çdo biznes kërkon që taksat jenë sa më të ulta, por në realitetin në cilin jetojmë sot me këtë situatë pra krize, a duket ky program i zbatueshëm në praktikë? Unë mund t'jap një shembull real. Në vitin 2017, qeveria Rama uli TVSH-n e hoteleve nga 20 në 6%. Në takimin që kemi bërë me drejtoreshën e tatimeve për problemin e informalitetit, me kënaqësi ajo raportoi që të ardhurat nga TVSH-ja, megjithëse ulën nga 20 në 6%, u rritën me 40% brenda vitit. Pra kjo tregon që ulja e TVSH-s ju jep mundësi bizneseve të bëhen formal, sepse në fund fundit një biznes i cili ka një numër të madh punonjësi dhe ka struktura, është më mirë t'i raportojë të gjitha ato dhe ka mundësi më tepër për mundësi kontrolli nëpërmjet programeve të menaxhimit. Dhe kjo bën pa. A është bara e taksave shqetësimi kryesor që ju keni si sipërmarrës? Sigurisht që është e rëndësishme në krahasim me shërbimet që shteti jep. Pra, në një vend ku shërbimet janë optimale, sigurisht që taksat do të mund të jenë dhe të larta. Por në Shqipëri ku problemet janë agravohen njëra mbas tjetrës, pra kur ke një tension i cili në momentet caktuara të djeg pajisjet, nuk ke garanci dhe elemente të tjera të rëndësishëm, rritja e taksave më tepër se sa duhet të bën të pamundur funksionimin e biznesit. Jemi në një vend që klientët ose më mirë rajoni është shumë konkurruz dhe politikat fiskale që ata kanë ndjekur kanë bërë që Shqipëria, pavarësisht se ka një numër shumë të madh turistësh, pra mbi 2 fishin në krahasim me numrin e turistëve për Malin e Zi dhe Kroacisë, siguron 2 herë më pak të ardhurat për shumë arsye, pra rritja e taksës në aeroportuale, rritja e çmimit biletës, rritja e çmimit të energjisë më shumë se 30% se rajoni, rritja e taksës karburantit më shumë se rajoni. Të gjitha këto element bëjnë që biznesi të gjejë rrugë të tjera të ndërmjetme për të shpëtuar, po themi, mbi jetesës apo sigurimit një të ardhurave minimale. Megjithatë, Zak, për post barës së taksave, burokracitë, informaliteti, evazioni, apo dhe korupcioni, janë element shumë të rëndësishëm të cilët, deri më tani në këto programe dhe propozimi që kemi dëgjuar, nuk është se ka një vizion të qartë se si mund të reduktohen apo të shmangen. Për të vërtetën, rrugët janë mjaft të qarta, ata që merren me ekonominë, të paktën në konsultat, janë shprehur qarta. Pra, Po flasim për kontrollin, për formalizimin e tregut, ndërkohë që problemi kryesor nuk janë, po themi, bizneset e vogla vetëm, cilët shumë thjesht mund të futen në skem me një të rënd kase. Problemi është tek monopole, tek
industri dhe rënda të cilat, për thënë vërtetë, në vend që të ndihmojnë buxhetin e shtetit, i krijojnë atyre problemeve. Në asnjë vend botës nuk ka që të jesh prodhues, të jesh dhe shitës, të jesh dhe shitës me pakicë. Gjitha këto monopole krijojnë mundësinë që ti të fshehësh produktet dhe të manipulosh, po themi, taksat. Pra, shtrirja dhe kontrolli i vazhdueshëm i shtetit në të gjithë strukturat e saj, kjo do ta formalizojë të rregull. Pra flasim për një politikë ose flasim për një program i cili do të kontrollojë online, domethënë vetë politikat fiskale që po reklamon në qeveria Rama muajt e fundit. Unë mund të them se biznesi i madh ka vite që punon online dhe kush do që në sistem të pres faturën me TVSH online e ka bërë këtë 5 vjet, 7 vjet përpara. Ne jemi të kontrolluar online në çdo moment, pra çdo faturë që shtypet është e kontrolluar. Nuk është ky problemi kryesor, është ai diskutuam pak përpara që heqja e monopoleve dhe zbatimi i legjislacioneve ndërkombëtare ku secili duhet paguaj atë që i takon. Deri tani nga programet e të dyja palëve ose më saktë Partisë Demokratike nuk shohim të jetë shkruar një gjë e tillë. Nëse, domethënë kjo nuk ka nevojë të shkruhet, kjo vetëm zbatohet. Janë norma minimale. Coca-Cola nuk shet Coca-Cola. Ka distributor dhe nuk e lejon qendra aty sepse ka mbron emrin, mbron markën. Nuk mund ta bësh këtë lloj pune. Pra, kjo duhet shtrihet në të gjithë strukturat dhe shumë e thjeshtë dhe atëherë do të kemi të ardhurën më të mëdha në buxhet. Mirza, faleminderit për këtë lidhje me Skype për Ekozon. Faleminderit edhe ju. Mirë, ne do të vazhdojmë të flasim me biznesin, tashmë me një tjetër komunitet, atë të eksportuesve. Do të kemi në një lidhje Skype zotin Florian Zekja, që është përfaqësues i shoqatës Pro Export. Përshëndetje Flori. Përshëndetje. Flori, një koment të shkurtër, si i keni parë ju si biznes propozimet e Partisë Demokratike për të reduktuar taksat dhe për të rikthyer taksën e shesh 9%? Ju duket e realizueshme kjo në praktikë? Atëherë, kjo çështje e taksës 9% duhet parë pak në kompleks, sepse në programin e Partisë Demokratike ka dhe një mas tjetër e cila ka të bëjë me rritjen e pagës minimale. Dhe ne duhet shohim se si do të si mund të ndërthuren këto ulje taksash me rritje e pagës minimale. Ne këtë vit patëm një rritje prej 15% të pagës minimale, dhe në qovë se do ishte Partia Demokratike në pushtet, plus shtesën që ka parashikuar i biçit kemi një rritje totale për 20% të kostove. Biznesi fason ka 80% të bugjetit e zen pagat, kështu që do ishte një rritje jashtëzakonisht e lartë. Atëherë Flori, a mund të thoni bara e taksave, sa është shqetësuese është për ju si sipërmarrës? Pra, nëse mund të renditet e sa ta në listë është si shqetësim për ju? Themi drejtën, bara fiskale nuk ka qenë asnjëherë e lartë, si në kohën e qeverisë Berisha, po ashtu edhe tash me qeverisjen Rama. Si 10% ashtu edhe 15% kanë qenë shumë të larta në krahasim me vendet e rajonit apo me Evropën perëndimore. Por në vend të parë unë do veja disa problematika të tjera që ka pas biznesi fason këto vitet e fundit. Cilat janë ato? Unë si kryesor mund të ajo që bëri dëmet më të madh ishte rënja e euros, e cila pat një euro, pat një euro 15% dhe biznesin fason e goditi jashtëzakonisht. Një problematik tjetër është edhe trajtimi i periudhës së pandemisë për biznesin përgjithësi, por për biznesin fason në veçanti. Tu kam parasysh që disa politika nuk ishin efikase, dhe këtu mund përmend pagën e luftës, e cila nuk dha efikasitetin që kërkoi, po ashtu dhe garancia sovranë e dy. Por edhe një çështje tjetër që unë e vlerësoj që është shumë e rëndësishme, është mos përfaqësimi i biznesit tonë në qeveri apo në përministri. Okay. Sepse Flori, këto janë shqetësime në fakt që ju i keni kaluar për shkak të pandemisë, pra. Po ajo pyetja ime është çfarë ju si biznes, çfarë do doni që të përmirësohej apo të ndryshonte në aktivitetin tuaj? Vetëm çështja
çështja e taksave që ju në fakt ju thatë personalisht që nuk është është një shqetësim madhor. Çfarë duhet të përmirësohet në aktivitet për të nxitur më tej ekonominë? Atë ne kemi bërë disa anketime të cilat na kanë dhënë atë fizionominë e vërtet dhe problematika që ka biznesi fason. Ne kemi bërë një anketim ku parashikojmë që biznesi fason për të kaluar krizën dhe për të kaluar atë për të bërë atë rritjen cilësore, të cilën e quajmë arritjen e prodhimit në Albania. Ne kemi bërë një anketim i cili ka disa pika ku ne mendojmë që me realizimin aty në pikave, me një mbështetje nga qeveria, mund kalohet kriza dhe mund të ketë një hop cilësor biznesi fason. Ja, kuptoj. Flori, çfarë ju rëndon më shumë? Burokracitë, korrupsioni apo taksat? Ne në rëndojnë si burokracia, taksat, po dhe taksat e fsheta. Unë e përmenda dhe për para, ulja, rënja e euros ishte një kosto e fshet e cila në rëndoj jashtëzakonisht biznes fason, e lodhi jashtëzakonisht dhe erdhen në periudhën e pandemis të raskapitur pas një rezervë financiare. Edhe diçka të fundit, Flori, Partia Demokratike në rast se vjen në pushtet thotë se ky sistem apo ky program që ajo ka prezantuar ka një kosto prej 500 milion eurosh në buxhet minus nga të ardhurat pra, si pasojë aplikimit të taksës 9%. Ju si sipërmarrës, a i friksoheni ndo pak ndo një rritje të taksave indirekte, pasi ne dim që realiteti ekonomik në cilin jetojmë nuk është se është në më të mirën e ti, për kundrazi, jemi në një krizë ekonomike dhe nga do dalin këto para. Mund ta duhet studiuar mirë sepse buxheti i qeverisë është themi si buxheti një ndërmarrje dhe gjestioni i buxhetit të qeverisë duhet jetë shumë i kujdesshëm, po ashtu siç veprojnë me ndërmarrjet tona. Nëse sistemi i pensioneve kishte probleme të mëdha vitet e kaluara dhe tani me çështjen e përballimit të pagesave të pensioneve, me ulën e taksave, unë kam përshtypje që ky buxhet do ulet dhe e gjithë kjo normalisht do përballohet me biznesin. Çka kam parasysh me këtë? Unë kam parasysh masën e fundit që mori qeveria për heqjen e taksës për biznesin e vogël deri në xhiro 140 milion lekë. Dhe këtë po mundohet ta kompensoj me rritjen e pagës minimale. Dhe unë jam i bindur që në qoftë se buxheti i shtetit do jetë në vështirësi për të bërë pagesën e ndryshme, kjo do rëndoj pa diskutim në biznesin e madh. E kuptoj. Kështu që un jam pak skeptik për këtë çështje. E kuptoj. Mirë Flor, faleminderit për këtë lidhje me Skype. Faleminderit Monda. Dëruar teleshikues, ne kemi përfunduar këtu këtë pjesë të dytë të emisionit, por do vijmë të flasim edhe në pjesën e tretë me ekspertë të fushës për të kuptuar se sa i zbatueshëm është në praktik programi i Partisë Demokratike për të reduktuar taksat dhe tatimat. Vetëm pas pak. Thank you.